Përshëndetje miqtë të dashur të gazetës online Fol Drejt. Ne sot ndodhemi në qendrën Radix, e cila ofron shërbime psikoterapeutike, ku më mua bisedën e sotit rreth çështjeve të psikologjisë, rreth çështjeve psikologjike, do të thotë do të kemi diskutime psikologjike dhe psikoterapeutike, bashkë me Ylli Avdiaj, psikoterapeut dhe psikologu i njohur tashmë edhe për ju. Ylli, faleminderit që na pritën në qendrën tënde. Mirë se erdhët, herën e parë unë kam qenë të ju, tash ju keni ardhë, unë shu që mirë se keni ardhë. Mirë se u gjetëm një ambient i këndshëm, besoj që edhe ne do të gjejmë atë që ka kërkojmë prej jush. Pa tjetër. Si shumë e shumë të tjetë që kërkosi në dyrë të juja. Ylli, fillimisht kisha dashur të më tregosh rreth qendrës ku ndodhemi dhe shërbimet që i ofrojnë, për të kalu mandej edhe të shoqata e psikoterapeutëve të Kosovës ku ju njëkohësisht edhe veproni. Po, qendra Radix është një qendër e cila ofron do të thotë këshillim psikologjik edhe trajtim psikoterapeutik. Domethënë është një qendër e re që tashmë gati ka 2 vite do të thotë që është hap, është vazhdimsi do të thotë e veprimtarisë tonë së bashku me mua edhe kolegët e tjerë të cilët kemi vepruar ndoshta në kuadër shoqatës psikoterapeutëve të Kosovës edhe Asociacionit Kosovar për psikoterapi trupore. Këto janë do thotë do asociacionet nëpërmes të cilave ne kemi vazhduar me aktivitete do thotë që nga vitet më hershme që kryesisht janë marrë me trajnimin, zhvillimin dhe në edukimin në fushën e psikoterapisë, sepse, si që kam përmenë, nërsa dhe në intervjisa tjera, që psikoterapia dhe psikologjia kanë një dallueshmëri në atë fushë veprimin e tyre, dhe e kështu edhe qendra Radix është do të thotë një vazhdimësi e kësaj pune ose kësaj veprimtarie që na ofrojmë si shërbim këtu në Kosovë. Për hir të shikuesve dhe për hir të atyre që ndoshta nuk i kanë shumë të qarta konceptet e psikologjisë dhe psikoterapisë, nëse mundesh një definicion të shkurtër dallimin kësht mes të këtyre dyave, qoftë në edukim, qoftë në psikologjia, domethënë është një nivel akademik, do të thotë ku ndjeket një bachelor ose një fakultet, pastaj vazhdon me një nivel master ku profilizohet në diçka të caktuar. Tash në fushën e psikologjisë ka shumë atë sfera saj është shumë e gjerë, domethënë edhe ka fushë veprime të ndryshme, mirë po ajo pjesa e shëndetit mendor që merret më shumë me shëndetin mendor kryesisht është pjesa e psikologjisë klinike ose fusha e psikologjisë klinike dhe e ajo e këshillimit. Dhe normalisht ata psikologët të cilët profilizohen në këtë pjesë kryesisht merren do të thotë me vlerësime klinike edhe me pjesën e këshillimit. Çka dallon në aspektin psikoterapeutik, psikoterapia është një dimenzion ose një fushë veprim që i përket shëndetit mendor, mirë po që trajtimi është pak më i thellë, do të thotë për dallim prej aspektit këshillimit psikologjik që është pak më sipërfaqësor. Kryesisht psikoterapia drejtohet edhe drejt trajtimit të gjendjes emocionale, po edhe i përfshin edhe përvojat traumatike ndoshta gjatë jetës. Dhe kryesisht merret me atë pjesën se si ne me i te kalu këto gjendje ose se si ne me arrit me i pranu tek vetja jonë dhe se si me bashkjetu me to gjatë jetës sonë. Edukimin psikoterapi realisht nuk është akademik njëtë sikur në psikologji, pra psikoterapia nuk mësohet në fakultet, mësohet zakonisht në përmes asociacione, organizata të cilat ofrojnë shkollat e ndryshme psikoterapeutike, dhe në këtë formë do të merret si lloj edukimi pas universitar, sepse para prakisht ne duhet të kemi disa njohuri bazike mbi psikologjinë e njeriut, mbi shëndetin mendor, dhe normalisht kur këto i kemi të pranishme, atëherë na ndihmojnë shumë në edukimin në fushën e psikoterapisë. Mirë po, për shembull, për të edukuar në aspektin psikoterapeutik, llogaritet do thotë një edukim pak a shumë sikur në fakultet, për shembull 3-4 vjeçar, varësisht shkollës dhe qasjes psikoterapeutike, ku aty përfshihet për shembull pjesa teorike që mësohet, pastaj është pjesa personale ose veçzhvillimi personal apo seancat personale ku secili student ose
kandidat që i nënshtrohet këtij edukimi, atëherë domosdoshmërisht ai duhet hyjë nëpër ata filtrat ose në ato proceset ku duhet ai të bëhet i vetëdijshëm për konfliktet e tij, për traumat, për vështirësitë që ai mund t'i ketë. Dhe në këtë mënyrë do thotë ai njëkohësisht përveç se i trajton çështjet e tij, njëkohësisht edhe mësohet se si të trajtojë me të tjerët. Pastaj është edhe pjesa e supervizimit ku ne për shembull në punën tonë praktike që bëjmë, do thotë ne bëjmë edhe seanca supervizimi ku ne konsultohem për rastet, për vështirësitë, për shqetësimet apo për dinamikat që ndodhin do thotë gjatë kësaj pune. Pra, e gjitha kjo do thotë e përfshin aspektin psikoterapeutik. Ylli, a mund të na flasësh edhe pak për qendrën e psikoterapeutëve të Kosovës të kur është Emilu prej cilës kove pranë këto paga shumë të zbresin në temelin e formimit dhe themelimit të saj, dhe pse është një nevoja që të kemi një qendër të tillë në Kosovë? Po, Shoqata e Psikoterapeutëve të Kosovës është një organizatë e cila promovon psikoterapinë në Kosovë. Do të thotë fillet e saj janë prej mbas luftës në Kosovë prej vitit 2001, do të thotë atëherë do të thotë kur na dolën prej luftës dhe filluan të ardhin edhe organizatat të tjera prej vendeve evropiane, të cilët kishin për qëllim do të thotë trajtimin e traumave të luftës ose shqetësimit që kishin ndodhur gjatë luftës. Dhe prej atij momenti do të thotë filloi më u boni organizime edhe këtu edhe filloi më u themelu në mënyrë që vendose do thotë edhe kjo lloj çasjen Kosovës si diçka e re që ndoshta nuk ishte më herët. Më herët ajo që ka qenë do thotë më e njohur ose më që edhe popullata kanë qenë më të familiarizuar është trajtimi psikiatrik, që kryesisht është lidhë me mjekësinë, mirë po jo diçka tillë si trajtimi psikoterapeutik i cili në farë mënyrë është paksa i ndonë edhe nga fusha e mjekësisë, vepran do thotë si më e pavarur. Do thot prej vitit 2001, Shoqata e Psikoterapeutëve të Kosovës ka fillu do thot të funksionoj, të merret me trajnime, do thot mbi edukimin në fushën e psikoterapisë, zhvilloj edhe disa qasjet e tjera si nën qasja apo deg të psikoterapive, në mënyrë që ta zhvilloj edhe këta si lloj fryme e cila i përket shëndetit mendor, në cilën njerëzit mund të orientohen ose të drejtohen në mënyrë që të ti zgjidhin problemet e tyre ose ti trajtojnë nëse mund të them më mirë. Dhe kjo do thotë është një fushë e re në Kosovë, akoma përballemi me ato sfidat, paragjykimet, stigmat si diçka e cila është veshërë cilësohet njësoj si me psikiatrin, dhe këtu të na më ekzistojnë ato paragjykimet se kush shkon te psikiatri dhe kush jo. Mirë po, kjo nuk ka të bëjë do thotë domosdoshmërisht me psikiatrin ose nuk do thotë që domosdoshmërisht ne duhet të kalojmë në nivel astron mendor sa që të orientohemi te një psikoterapeut, jo, te një psikoterapeut mund të orientohet kushdo që ndin vështirësi ose ndonjë konflikt ose shqetësim ose traumë ose diçka në jetën e tyre që shet që diçka nuk po funksionon atëherë, si më thon, një prej dyerve të kësaj trajtjesë është edhe aspekti psikoterapeutik. Shoqata e psikoterapeutëve të Kosovës ka, do thotë, goxha shumë antarë në numër, do thotë, të cilët kanë ardhur në edukimet, të cilët i kanë ndjek edukimet në fushën e psikoterapisë dhe vazhdojnë me ndjek. Aktualisht, unë personalisht e mbaj pozitën e sekretarit të Shoqatës Psikoterapeutëve të Kosovës. Mos harroj të potencoj se Shoqata e Psikoterapeutëve të Kosovës është degë Asociacionit Evropian për Psikoterapi, që i bie në farë mënyrë që ne jemi në farë ure lidhëse e psikoterapisë, do thotë prej dimenzionit evropian në këto kosovar. Mësoj që kjo nështë nuk është edhe lehtë për të kriju të por urdhë lidhëse prej andej këndej shkak të rrethonave në vendin tonë. Realisht në Kosovë për shembull na përballen me disa aspekti mjekësisë, po edhe aspekti i paragjykimeve. Vendosimi jo i mjaftueshëm i popullatës ndoshta për këto fusha. Gjithmonë duhet të ketë një piknisje dhe gjithmonë ato piknisje janë të vështira dhe sfiduese. Tash për shembull rolin aktual që Shoqata e Psikoterapeutëve të Kosovës e ka do të thotë edhe promovimin e idesë së psikoterapisë. Pra me tregu se çka është psikoterapia, çka i hyn në jetë, çka i hyn në punë, në qytetarit Kosovës psikoterapia, çka mund të jetë ndihmuese psikoterapia për ta. Sa është marrë me u
Jo, që nuk është marrë, do thotë edhe nuk është diçka e keq ose diçka e vështirë. Do thotë që ke ndoshta në nivel shumë të rallë mendor, po, se shiko, i drejtu të një psikoterapeut. Po edhe në këtë drejtim, për shembull. Edhe nëse ndodhë për shembull që një person me u përballë me këto vështërsi të rënda mendore, prapë se prapë ne duhet të orientohemi, duhet të kërkojmë ndihmë dikun. Nëse kemi probleme vështërsi, për shembull me smundje somatike ose trupore ose organike, na drejtohemi të mjeku edhe nuk na vjen turp as kur gjatë. Njëjtë është edhe kjo, do thotë, edhe nëse linë nevojat që na me pas nevojë edhe për psikiatër, atëherë nuk ka kur gjatë të keshë në këtë drejtim. Kështu që edhe në psikoterapi, do thotë, i bie që ne merrem për shembull me personat që janë të vetëdijshëm, pra janë super të vetëdijshëm për jetën e tyre, për gjendjen e tyre, mirë po hasin vështërsi të caktuar të cilat nështa dëshirojnë me i eliminu një farnyrë, ose me mësuse si me i menagju, ose si me i trajtu ato. Prandaj edhe shoqata e psikoterapeutëve të Kosovës se ka këtë rol, do thotë, të vetëdijshimit, ose jemi, si më thonë, atë nivel të vetëdijshimit, edhe pse akoma në Kosovë, për shembull, ne funksionojmë si organizata jo qeveritare dhe nuk kemi akoma një vend institucional, do thotë, si në aspektin ligjor që në mbronë ose diçka. Ajo që ka munduar nga me ba organizimin ose promovimin e kësaj fushë është në përmes këtyre asociacionë ku edhe gjithë ata psikoterapistë të cilët dalin për shumë prej shoqatës e psikoterapeutëve të Kosovës apo prej asociacioneve tjera që merren me psikoterapi, normalisht aty e kanë dhe më thonë atë bazën ose piknicin ose prej aty të një farë njëre kontrolohet gjithë shka saj përket kësaj fushë. Ylli, a mund na flisësh pak rreth funksionimit të kësaj organizate dhe rreth aktiviteteve që ka ju organizoni? Po, Shoqata e Psikoterapeutëve të Kosovës, që e përmenda edhe më herët, ka atë rolin funksional, dhe më thonë kryesor, si loj umbrelle e psikoterapisë, pra është ajo e përgjithshmja, ku ndër të për shembull funksionojnë në disa asociacione tjera, si Qendra Kosovare për Psikoterapi Pozitive, cila e promovon një qasje psikoterapeutike, ose është një lloj shkolle psikoterapeutike, po ashtu edhe Asociacioni Kosovar për Psikoterapi Trupore, që e promovon një qasje më ndryshe të psikoterapisë, pra të dyja këto janë pjesë e kësaj umbrelle. Normalisht që këto asociacione tjera do thotë kryesisht në aktivitetet e tyre përfshin do thotë trajnimet mbi edukimin në fushën e psikoterapisë të njënës apo të tjetrës, ndërsa Asociacioni Kosovar është ai përfaqësuesi kryesor ose ai përfaqësuesi nacional, do thotë që e bën atë urën lidhse me Asociacionin Evropian. Sepse do thotë gjitha këto asociacionet janë si degëzimet njëra tjetrës, janë ndërlidhura me njëra tjetrën dhe funksionojnë me njëra tjetrën. Dhe kështu që do thotë ne si organizata, si shoqata, do thotë kemi raporte të mirë fillta me këto asociacione që janë evropiane, duke fillu me asociacionin bazë, po edhe me asociacionet e tjera që shkëmbejmë, do thëtë, përvoja, shkëmbejmë, si me thonë, njohëri, trajnime, do thëtë, ku ne shpesherë sjellim edhe trajner të huaj këtu, sepse është edhe obligative një farë mënyre, në edukimin dhe zhvillimin e studentëve të ri, për shembull, që dojnë ose dëshirojnë më marrë me këtë fushë. Po sa i përket anës pacienteve apo si ti quaj, ose atyre që vinë për të këshilluar, që drejtohen tek dyrtë juaja? Shiko, fillimisht kjo ka filluar, domethënë me studentët, të cilët do thotë hyjnë këtë proces trajtimi dhe normalisht janë ato seancat ose takimet qofshin individuale, qofshin grupore, do thotë që ju shërbejnë zhvillimin e tyre, që e kanë një farë mënyre të domosdoshme për ta plotësuar kriterin e aty në orëve që ata duhet i përmbushin, në mënyrë që më vonë të certifikohen. Dhe kështu gradualisht do thotë kanë filluar me pas edhe kërkesa jashtë këtij perimetri, do thotë që janë njerëz zakonshëm, të cilët zakonisht e kanë pa aktivitetin tonë qoftë nëpërmes media ose diçka tjetër dhe njëra automatike kanë kërkuar ndihmë, do thotë që të vinë edhe të mbajnë seanca, do thotë personale, sepse kjo me seanca grupore akoma nuk është aktive shumë te na, sepse është pak ajo droja. Mos të di tjetëri se unë ja, është pak, prezent. është pak e vështire. Po, mirë, po mendoj që do të vini ditë koha që edhe ajo do të jetë e pranueshme, sepse
nuk ka kur gjatë kesi, do të thëtë sidomos kur ti arrin në grup me ndarë diçka dhe me bashkëvepru me grupin, një përvoj t'il në e kemi ndërmjet veti me kolegë tonë, me stafin kolegial, për shumë që ne imbajmë seansa tonë atë vazhdushme për veten tonë, edhe për zhvillim profesional, dhe e dim se si është ajo ndjesi, se është shumë e mirë se sa individual. Është më profitabile seansa grupore apo kjo individuale, apo edhe në raste të caktuara? Të dyjat, në raste të caktuara, sepse kjo shkon, domethënë, në faza. Fillimisht një person, ndoshta disa çështje të veta, ka nevojë fillimisht të ndarë vetëm me një person, dhe nuk ndin siguri ose nuk ndihet rahat që me ndarë me gjithë të tjerë. Dhe në momentet kur fillojmë i marrë ato hapat e sigurisë fillimisht, atëherë na fillojmë me u hapë edhe me të tjerët. Dhe kjo ndihmon, domethënë, në atë aspektin grupor, kjo ndihmon që ne me arrit një informacion ose një çështje tonë personale, e cila është para që të breng për neve, që na me arrit me ndarë me disa njerëz me cilët funksionojmë me një grup dhe takohemi her pas here, do të thotë në ato seanca të vazhdueshme, në mënyrë familiarizohemi me ta. Kjo është një hap drejt edhe atij aspektit jashtëm, do të thotë me kolektivin ose me aspektin social tjetër, ku ne do të thotë nuk ndihem as ndrojtur ose as vështirësi do të thotë për të shprehur ose për të ndarë diçka me dikën tjetër. Dhe këta janë domethënë hapat që ndihmojnë domethënë këtë lloj procesi. Dhe kështu do më thonë ka fillu edhe ky funksionim i kësaj fushë. Pastaj do thotë kolegë tonë të cilët posedojnë qendra personale, ose përmënoj klinika, ose diçka, qoftë edhe backgroundit që e kanë nga fusha e psikologjisë klinike, do thotë që kanë ordinancat e tyre, do thotë e promovojnë, ose e zhvillojnë psikoterapin, ndërsa të tjerë të cilat nuk i kanë, funksionojnë e përmes qendrave të ndryshme, të cilat ofrojnë shërbime të ngjashme o të tilla, dhe kështu paka shumë është dinamika e kësaj. Prafërsisht, ylli prej përvojave të juja deri tash me trajtimin e rasteve të ndryshme. Sa i duhet kohë një personit që të kthjellohet, nëse mund të them, mos quaj me terma më të rënd, sa seanca prafërsisht rekomandohen, apo ka të bëjë vetëm me gjendin si është? Kjo është pyetja më e zakonshme që zakonisht bëhet. Edhe është çështja. Se cili ka qef me di se sa seanca i duhen për me mërit e fundi, se na është të pak jemi të ngutëshëm. Mirë po, gjithmonë e vërteta në këtë çështje është kjo, sepse numri seanca është shumë relativ. Varet shumë prej personit, varet shumë prej çështjes, se çka ai ka me trajtu, varet shumë prej kapaciteteve të këtij personi, se sa është në gjendja i me i integru të këvetja, i duhet kohë, sa arrin kuptueshmëri, do thëtë, ashtu si të ndryshoj njerëzit për njëni tjetët, ashtu ndryshon dinamika me seansa. Nëse që ka dhe këshillat të caktuara që i për nga nga juj për të aplikuaj, për të arë deri të një rezultat? Gjithmonë në proces. Në ndërsta jështë dhe për filën? Po, kjo është një për arsyes që na nuk japim këshillat thata, kështu që i thojnë, adhem bëne qëto, bëne ato, bëne, jo. Sepse na, pavarësisht që e thojmë, gjithmonë personi ka me bo ato që a i dënë vetë, ose s'ka me bo. Kështu që në procesin tonë terapeutik, ne munduemi pa kapacitetet e personit. Dhe ato që ka veprohet këtu, zakonisht për shkakun të ndonjë një farë mënyre me orientu që ai me zhvillu ndoshta edhe gjatë javës në shtëpi ose në ambientin ku ai jeton. Dhe në këtë formë është kjo lloj dinamike, jo vetëm ti me i tregu se çka më bën ai me bë, sepse shpesh herë nuk e bëjmë. Por kanë njerëz që shohin për shembull edhe varësisht kapaciteteve që i ka personi, për shembull. Jo çdo sen që i thu ti ai mundet edhe me bë. Prandaj është që ky dinamizmi që na duhet me vrejtë edhe me pa të gjithë secilit që vjen këtu para nesh. Normalisht në ato korniza, do thotë në ato kornizat e rregulloreve gjithmonë ekziston një numër, një shifër që thuhet ka seanca, për shembull tek niveli evropian, për shembull zakonisht e gjejmë deri në 20 apo 22 seanca që duhet kur dikush futet në një trajtim të tillë. Dhe ato seancat secila prej tjetrës ka largësi një javë, do thotë një javë që i bie goxha një proces, do thotë që mundet më zgjat. Tek ne për shembull na shpeshere e zvogljojmë këtë numër për shkak se nëse ti i thu dikuj 22 seanca kimi muajt edhe është diçka shumë goditse edhe diçka e re edhe është shumë neve na duhet një zgjidhje shumë e shpejtë edhe është pak e vështirë.
Mirë po na gjithmonë ja lem ma shumë dinamikës, ja lem dinamikës dhe nevojës e personit. Nëse dikush për shemë mundet me arë një herë dy edhe më dhe më thonë, okej, okay, s'kam nevojë më shku ma. Në është ma vonë dikur është një trigger edhe një nga smusë dhe që thëtë, hej, qëtash është momenti që unë me diskutu që qështje. Sepse jo gjithë qështje që diskutuar këtu mundet me pas, me ba dhe sens për personin që vjen. Mirë po jenë ato momentumet e caktume kura je nin që është momenti edhe është tash ka ardhë koha që unë duhet me diskutu, se duhet me trajtu këtë qështje për ndaj edhe mundet me ardhë. Kjo vare shumë, dikuj nështëta i mjafton veç një seans, dikuj i mjafton 2-3 seansa, dikuj nështëta 2-3 muaj, dikuj një vjetë, ose psikoanalistit e tonë një gjënë të thënë, dikush nështëta tërë jetën. Këtë vare prej personit. Po sa i përket grup moshave të pacientave t'juj, si pas statistikave t'juja, a keni diçka të veçantë se cilat mosha dhe cilave brenga ose derte vinë i referohen më shpesh? Grup moshat janë gjitha, do të gjitha muj me gjithë që janë prezente. Duke fillu prej fëmijëve deri tek moshat ma të vjetra që janë ofër pensionimit ose në atë moshën e pensionimit ose dhe pasoj. Mirë për në këtë situatë, për shkakun dhe psikoterapistët të ndajnë fushëveprimin e tyre. Për shkakun ka disa që orientohen janë terapistë vetëm për fëmijë që kryesisht i trajtojnë problemat tikat dhe vështërsite që i hasin fëmijët gjatë zhvillimit, qofshin këto spektret e ndryshme si autizmi ose sindromat e ndryshme, që do të ka terapist të cilët merren vetëm me atë fushë. Dhe ka psikoterapist që merren për shembull vetëm me specifikat, ndryshme për shembull vetëm në aspektin traumatik, merret vetëm me traumat, ka dikush që mund të merret vetëm me drejtimin e çifteve ose problemeve në çift, ka dikush që merret vetëm me ankthin dhe depresionin. Pra varësisht se ku e gjen veten, edhe vetë psikoterapisti që mundet me jap më shumë mund në atë drejtim, atëherë edhe aty e specifikon vetën një farë mënyre, pra ka drejtë shumë psikoterapisti me gjetë targetin e vetë se me cilën fush dënë me punu ma shumë. Është shumë e fështirë nëse i përfshin gjitha, sepse me gjitha grupë moshat, me gjitha problematikat që vinë është gogja e fështirë që ti mbrish gjitha, kështu që mirë është me pas një fush veprim, ndërsa saj për këtë grupë mosha dhe thëtë të gjitha janë prezente dhe thëtë ka një dinamizm për i gjitha moshave. Dhe gjërat që zakonisht ose ankesat që mas shpeshi i hasin që vinë janë për shumë ataku i paniku, të angthi, depresionit, këto janë ma të zakon shmet. Bile, saj për këtë që është jeshtë depresionit është edhe një prej atyre problematikave madhore që është paralajmërua dhe prej OBSHE-s, Organizatës Botërore të Shëndetësisë që do më thonë prej viti 2020 dhe në vitin 2030 kam qenë një dekade e depresionit, do të thonë parë global, përshkak dinamikës jetës shpejt, zhvillimeve, ndryshimeve që pëndodhin në botë, qoftë në aspektin e teknologjisë, qoftë edhe në aspektet sociale, atëherë kjo patjetër që kam e sjellë tek njerëzit një vështirësi ose një gjendje pak ma depresive dhe gjithë që kam e pas nevojë shumë që me orientu tek profesionistët e shëndetit me ndorë që me te i kalu këtë lejgjendje. Pra këto janë ato ma të shpeshta që zakonisht vinë, duke i përjashtu dhe të rastet të cilat janë ma psikotike ose që ndoshta janë target ma shumë i psikiatrëve. Sa i përket qendrës t'juj dhe ju si psikoterapeut që veproni në kuadër të saj, sa i plotëson kushtet dhe sa keni mbështetje që prej institucioneve apo dhe prej ku e din mbështetje tjetër, qoftë financiare, qoftë morale, sa kene dhe si ja dinit veproni, sa i plotësoni kushtet e klientëve apo e pacienteve të juj? Realisht, deri më tash, do të thotë funksionimi i vetëm i këtyne qendra, edhe pse do të thotë në statusin e tyre janë organizata jo qeveritare, do të thotë kryesisht aktiviteti ka qenë i brendshëm, do të thotë ofrimi që ka u kanë është vetëm mbi edukimin dhe trajnimin e profesionistëve të cilët dëshirojnë me bëhë psikoterapist. Do thotë kjo ka qenë ajo. Do thotë nuk është marrë shumë me aktivitete shumë të jashtme si me promovu diçka ose për shkak të çka zakonisht shohim që bëjnë organizatat e tjera. Në gjatë tillë deri më tash nuk e ka bëhë. Ajo që kohët e fundit për shkak më shumë është organizuar është për shkak dita e psikoterapisë, dita nacionale e psikoterapisë që na e shenjojmë domethënë me 25 shtator.
Atë ditë e kemi ditë hapur, do të thotë, qoftë për diskutime, për njerëz që janë të interesuar, dinë për psikoterapinë, dinë se si mbahet një seancë, se çka ndodh me, do të thotë, ku ofrohet pa pagesë, zakonisht ajo ditë, edhe ka mundësi që se cili mu informu ma shumë me ditë se çka ndodh këtu, çka, se si me arrit më bo psikoterapie, se si mbahet një seancë, se si bëhet një seancë grupore, tjera, tjera, do të thotë, atë ditë është, është e hapur, do thotë, kurdo që na organizojmë, është e hapur që secili qytetar që ka dëshirë me ditë mundet me pa brenda asaj dite. Sa i përket institucioneve, nuk është që kemi pas shumë bashkëpunime me to, nuk është që kemi pas shumë përkrahje prej tyre. Është e vështirë që dini ju në mënyrë vetanake, nëse mund të plotësoni kërkesat e klientëve të juaj. Po, gjithmonë shërbimet për shembull që kryhen, qofshin trajnimet, qofshin edhe shërbimet individuale, gjithmonë janë me participim të pjesëmarrësve, pra pjesëmarrë të cilët dëshirojnë me u bë pjesë këtyre edukime ose pjesë këtyre trajtime, atëherë normalisht që kjo është ajo pjesa është që paguhet ose është pjesa që participojnë. Tjetra është për shembull organizata ose shoqata funksionon në përmes antarësisë. Për shembull antarë të cilët janë pjesë e organizatës normalisht që kanë antarësi vjetore, do thotë mbi të cilën mbahet, si më thonë, ajo pjesa e buxhetit për me funksionu për gjërat që janë të nevojshme për organizatën. Për ndryshe, diçka nga ana shtetërore, do më thonë, nuk keni mbështetje të caktuar. Jo, realisht deri me tash jo, edhe pse është një aktivitet që ne kemi bërë për shkak të sidomos në kohën e pandemisë kur ka ndodhur, ne kemi pas një organizim brendshëm me kolegët tanë, me profesionistët tanë të fushave të ndryshme, psikologë, psikiatër, psikoterapeutë edhe mjekët e tjerë, do thotë që janë bashkangjitur në këtë farë kauze, edhe ne ata kemi bërë në formë vullnetare që kemi ofruar, do të thonë, konsulta online për personat gjatë kohës e karantinës kur ka qenë. Mirë po, masanej do thotë nuk kemi pas në loj mbështetje ose një qoftë edhe një falënderim apo diçka që ne kemi po një aktivitet tjilë prej qoftë Ministri Shëndetësisë ose diku tjetër jo. Do thotë janë grupe tjera të psikologëve, janë asociacione tjera që ndoshta kanë përfituar prej këtyre institucione, por jo dhe qendra jonë. Cilat janë planet, qoftë afatgjate ose afatshkurte të qendrës t'juj? Planet afatshkurte dhe afatgjate, dhe më thonë, janë kjo që janë edhe aktuale, dhe të tërë zhvillimi i psikoterapisë. Zhvillimi i psikoterapisë, dhe të tërë si në aspektin e edukimit, po ashtu dhe në rehabilitimit të këti termi ose të këti profesioni në shoqëri, do të që me informu njerëzit sa ma shumë se qka është psikoterapia dhe se qka ju shërben ajo. Do të mos tjetë si një loj gogoli për njerëzit, për letë jetë diçka e pranushme dhe letë jetë diçka shumë normalin në shoqërin tonë që kush do që e vrem vetën që ka nevoj, atëherë mos me undi ose mos me mos me hezitu që me kërku një psikoterapeut ose me shku dikun ose me pyet dikun ose diçka, do thotë që më normalizu sa më shumë kjo ky lloj termi ose ky lloj profesioni. Kjo është domethënë ajo që vazhdon me pas shoqata e psikoterapeutëve të Kosovës. Njëkohësisht është edhe me mbajt lidhje, do thotë, me vendet e tjera, me eksperiencat e tjera, me sjellë sa më shumë çështje edhe tjera, do thotë, që janë ndoshta të nevojshme ose të reja ose interesante që kishim shumë me i pa për më gjerësisht. Edhe ne kemi shumë për të folë sa i përket pjesës e psikologjisë dhe psikoterapisë. Kisha dashur me i lanë për pjesët e tjera. Një mesazh përfund për gjithë ata që ndoshta kanë nevojë për ndihmë profesionale, por hezitojnë që të adresohen tek ju. Patjetër se në këtë fushë do të ka gjithmonë mesazhe, ka gjithmonë çka më thonë. Mirë po, me që ne veç që diskutum ose i prekëm këto tematike, do të sa i përket profilit psikoterapisë edhe kryshveprimit saj, atëherë le të fillojmë ta shohim si është diçka si normale dhe nuk është diçka e rrezikshme. Kjo është të ta hekim këtë lloj paragjykimi se nuk është diçka e rrezikshme
ta vizitosh një psikoterapist ose të mbash seanca psikoterapeutike. Kjo është pastaj do thotë tjetra është se është shumë e nevojshme do thotë shpeshherë edhe këto paragjykime edhe këto stigmatizime vijnë prej mosnjohjes. Po kjo është edhe çka ne po tentojmë bëmë vazhdimisht që sa më shumë ju dhoni informacion se çka nën kupton kjo dhe çka bën kjo. Mirë po ndryshe është kur e eksperiencon ose e provon vetë je aty protagonist, është pak më ndryshe dhe mendoj që na sa më shumë që t'japim si më thon informacione ose sa më shumë bëjmë diskutime rreth këtyre temave aq më shumë normalizohen dhe aq më shumë ambientohen qoftë edhe tek opinioni i gjerë. Kështu që kjo kish më kon fillimisht ajo kërkesa ime. Ju dy të falenderoj shumë për zemërsisht për gjitha këto informacione të domosdoshme që ndave me ne, e do të jemi bashkë me shikuesit tonë dhe me ju për të vazhduar edhe në pjesë të tjera me gjëra të ndryshme ku do të diskutojmë. Faleminderit edhe një herë edhe për që na pritën në shtëpinë tonë në këtë ambient kaq të bukur. Unë personalisht e ndjeva veten shumë mirë. Kështu që të falenderoj shumë. Faleminderit gjithashtu edhe për ju, jeni të mirë se ardhur kudo herë. Edhe për çështje tjera dhe për tema tjera do thotë në vazhdimsi. Faleminderit. Miqtë e mi të dashur, ne do të ndahemi këtu deri në emisionin e radhës Bashkëmiru takofshin.